aku një milion edhe sot kina me një milion top që ka në më shëtu e milionin që zënë dhe tjetëri më shëtan që aje sa tërë e bojna me kamer e lartë, po jam rinë që kina me paus What a goalkeeper. Saloni me bo like, share, comment, nëse ju ka pëlqyer kjo video. Shihemi herë të tjera.